Vëllezër, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot: "Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim." Kërkimi i dijes është detyrë për çdo musliman. Ky hadith, sikurse thot ose sikurse thon dietarët e hadithit, mes tyre shehu i nderuar Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, thot e ka transmetuar 7 prej sahabeve. Përmend prej tyre Enesin radiallahu ta'ala anhu, Al-Hasan ibn Ali, i biri Aliut radiallahu ta'ala anhu, Ibn Abbasi, Ibn Umeri, Ibn Mesudi, Aliu vet, pra pak më parë përmend birin, dhe së fundi Ebu Saidin al-Khudri. Thot që të gjitha ka transmetuar nga profeti sallallahu alaihi wasallam se ka thënë: kërkimi i dijes është detyrë për çdo musliman. Kërkimi i dijes është detyrë për çdo musliman. Ky hadith, sa herë që e dëgjojmë, na i vret mirë veshët. Dhe fakti që profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur të gjë është e bazuar mbi një fjalë të Allahut subhanahu wa taala. Allahu madhëruar thot në Kur'an: "Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Është ai Allahu i cili ka krijuar vdekjen dhe jetën për t'ju provuar se cili për jush ose se cili për jush është më punëmiri. E kanë pyetur Fudail ibn Iyad, një prej selefëve të hershëm, se ç'kuptim ka ky ajet. Dhe ka thënë, kuptimi i ajetit është: Allahu do t'ju provojë se cili është më punëmiri, dhe më punëmiri është ai i cili ka punën më të sinqertë dhe më të saktë. I kanë thënë: "O Abu Ali", se kështu ishte lakabi i tij, "O Abu Ali, çdo të thot me të ketë punën e sinqertë dhe të ketë më të saktën, pra më të sinqertë dhe më të saktën." Ka thënë: "Allahu madhëruar, nëse puna është e saktë, nuk e pranon derisa të jetë e sinqertë për të. E në rast se është e sinqertë për të, nuk e pranon derisa të jetë e saktë. Atëherë, kushtet e saj janë të jetë e saktë dhe të jetë e sinqertë për të. Pa të dyja nuk e pranohen punët. Atëherë, me drejt profeti sallallahu alaihi wasallam thot: kërkimi i dijes është detyrë për çdo musliman dhe muslimane. Sepse në këtë lloj mënyre njeriu arrin të kenë punë e sinqertë dhe të saktë. Sepse dija është ajo që ndikon si te sinqeriteti i robit, ashtu dhe te saktësia e punës tij. Ashtu dhe te saktësia e punës tij. E kanë pyetur përsëri Fudail ibn Iyad se cila është dija që është detyrë. Pra, profeti sa thot: kërkimi i dijes është detyrë për çdo musliman. Atë cila dija është detyrë? Ka thënë: çdo punë që për ty është detyrë, atëherë thot është detyrë për ty kërkimi i dijes saj. Pra çdo punë që për ty është detyrë, bëhet detyrë për ty kërkimi i dijes saj, që të kryesh punë të sinqertë dhe punë të saktë. Kështu është shprehur Fudail ibn Iyad, që është pyetur për këtë hadith. Po ashtu dhe bashkosi i tij, Abdullah ibn Mubarak, që të dy të njëjtës kohë, njëri i shquar për devotshmëri që ishte Fudaili, ndërsa Abdullah ibn Mubaraku i shquar për dijen e hadithit, thot se është pyetur për këtë hadith dhe ka thënë: dija bëhet detyrë kur robi bie në ndonjë punë prej punëve të fesë tij, atëherë nuk duhet ta bëjë atë derisa të pyes rreth saj, që ta di se si ta kryej. Kështu është shprehur Abdullah ibn Mubarak. Ndërsa Imam Maliku radiallahu ta'ala anhu
Dhe që të gjithë që përmend janë prej dietarëve, shumica prej tyre prej tabiinëve, pra brezit dytë, dhe thot një burr thot prej banorëve të xhenetit, ose një burr ka pyetur një burr prej banorëve të xhenetit. Nuk dihet mirë se çfarë ka për qëllim. Por gjithsesi neve na intereson përgjigjja e tij. Se e ka pyetur për kërkimin e dijes. Dhe i ka thënë, kërkimi i dijes është gjë e mirë, por shiko atë që të nevojitet nga mëngjesi deri në mbrëmje, dhe nga mbrëmja deri në mëngjes, dhe mos i jep përparësi ndonjë pune tjetër përveç saj. Pra shiko atë që është e nevojshme për ty, atë që të duhet rreth 24 orëshit tënd. Atë kërko, edhe pse kërkimi i dijes i gjithë është i mirë. Ama kësaj që vërvitet koha jote dhe puna jote rreth tij, asaj jemi përparësi ndaj çdo pune tjetër. Ndaj çdo pune tjetër. Dhe për të realizuar këtë qëllim janë mexhliset e dijes dhe përkujtimi i dijes. Mexhliset e dijes për të zënë ndonjë dije të re që nuk e ke, dhe përkujtimi i dijes për të kujtuar atë që ke që të mos ta harrosh. Sepse si thot, përsëri njëri prej selefëve dhe për dietarëve të njohur të këtij umeti që quhet Ez-Zuhri, thoshte afetul ilmi an-nisyan wa tarku al-mudhakara. Problemi i dijes ose prej problemeve të dijes janë harrimi i saj dhe lënia e kujtimit. Kujtimi i dijes, pra lënia përsëritjes saj. Dhe kështu, duke ndjekur mexhlisit e dijes dhe duke e përmendur dhe përsëritur dijen, njeriu në dashur Allahu madhëruar arrin të siguroj atë që ka detyrë brenda 24 orëshit të tij. Brenda 24 orëshit të tij. Ky mexhlis pra për këtë qëllim jemi mbledhur sot, dhe në dashur Allahu madhëruar këtë mexhlis do ja kushtojmë një metodë, pra një mënyrë të re, ndoshta jo e re, ndoshta e quajnë unë të re, mund të jetë ndjekur edhe përpara, biles është ndjekur. Do i përgjigjem disa pyetjeve që na kanë ardhur, ndoshta jo për jush, por për dikujt tjetër, por njeriu përfiton dhe nga pyetja e tjetrit. Dhe se sahabët thonin, kishin dëshirë të vinte tek profeti sallallahu alaihi wasallam ndonjë prej bedevive, ta pyeste, sepse kishin ndrojtje ta pyesin profetin sallallahu alaihi wasallam drejt për drejt. Pse? Sepse Allahu madhëruar ka urdhëruar në Kur'an që të respektojnë atë, profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kishin ndrojtje ta pyesnin, dhe kishin dëshirë të vinte dikush nga banorët e shkretirës, bedevit. Pse? Sepse ai kur vinte pyeste pa teklif, pa ndrojtje. Vinte se nuk i njihte këto rregulla dhe pyeste. Po nga kjo anë, edhe pse nuk i ndishte rregullat, kush përfitonte? Përfitonin sahabët, se profeti sallallahu alajhi wasallam i përgjigjej pyetjes tij dhe këta përfitonin për asaj pyetje. Pra për një mënyrë e dijes është edhe dëgjosh pyetjen e tjetrit. Aq më tepër nëse ajo pyetje ose përgjigje falni është e parapërgatitur sepse është pra më afër të saktës.